a ka qenë kjo një plan, është një detaj, është një detaj shumë i rëndësishëm. Çfarë detaj? Naim Murseli me nipin e tij. Pasi kanë dhënë deklaratë, në do të thënë, ata kanë flet në Prishtinë së bashku, ndërsa Gremiti është kthyer në Cermian. Po, edhe, dhe më thënë, se si është zbuluar Graniti, për shambull. Si është zbuluar Graniti, është zbuluar Graniti, është zbuluar, kur është pyetur na e Mursele se ku është, ku ke qenë gjatë ditës para se të ndodhë rasti, a i ka tërgu që ka qenë në një darë në një restorant. Mm-hmm. Policia ka shku i ka gjetë kamerat. Dhe ka po takimin mes Naimit dhe Granitit tek parkingu i restorantit. E qartë. Paka shumë, kështu ka qenë. Po, dhe më thënë, kështu ka, për duke e ndjekur itinerarin e Naim Murseli që ka dhënë si dëshmi, policia ka arrit me i taku edhe Granitin, që janë taku. E kuptova. Po, ta është për motivin, unë vetëm duhet me shprejti shka shkurt, jam paka shumë i ndinjuar me disa kolekte me në Shqipëri, të cilët nuk e dija e kuptojnë se sa e rëndësishme është dhe sa e ndjeshme është kërë rast, edhe është pa kuptushme dhe absurde imaginata e tyre e lëshuar, dhe me mos harojmë se ju ndoshta nuk e dijet në Shqipëri, për dy familjet nuk janë duke folur me vetë. Të dy familjet, Murseli dhe familja e kushtrimit? Okay. Po, Murseli dhe familja e Ademaj. Ata nuk janë duke folur, kanë kput komplet komunikimin. Në një situatë të tillë, informacionet e tilla intime, që pa deklaruara, pa bazuara, por të bazuara në disa fotografi, dikon që i kanë gjetur, imaginajnë që si të ndihen të dy familje, të cilat janë ashtu të frustruara me vete, të frustruara me rastin, dhe të jepen këse detaje. Pista tjera që kanë të bëjnë me sigurimin, me ndërlidhjet politike, me ndonjë krim që ka mundur të ketë ndodhur e të mos ketë dashur ta dalin, por ta dërgosh imagjinatën në një lidhje e cila mund të jetë seksuale, jo seksuale, të ketë këso lidhje, ky obsesion ndoshta i bën mirë dikujt që ka shumë imagjinatë, por jo këtij rasti. E qartë, Vullnet. Të falenderoj shumë, Vullnet, edhe për mesazhin që ti sapo dhe. Nëse ke diçka të fundit dhe ti për të shtuar përpara se ta mbyllim lidhjen bashk, apo do ta mbyllësh me mesazhin që dhe? Po? Ti vendosin një muri të imagjinatës dhe gojës. Ti vendosin frej imagjinatës dhe gojës. Dakor. Të falenderoj shumë, Vullnet. Faleminderit për këtë raportim.